Duat ju bëj dhe një pyetje të fundit, zoti Sveçla, në lidhje me mesazhet që keni marrë nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, pavarësisht se ditët e fundit jeni parë edhe pranë tij në konferenca të ndryshme. Cila është linja që kryeministri Kurti ju ka kërkuar të ndiqni në aksionet tuaja edhe në mesazhet që përcillni? Në aksionet tona ai ka kërkuar që çdo gjë të jetë brenda ligjit. Por absolutisht vendosmëri, dhe efikasitet. Pas një dyshim fare. Në mos gaboj ditën e dieshme, Vučić është takuar me ambasadorin rus në Serbi. A e shihni ti këtu një bashkëpunim mes të dy palëve? Pse duhet ta kishte të nevojshme të takoj pikrisht me ata ambasador? Ju si e bëni lidhjen? Shifni, mi thonë të drejtën, në qofë se dikush përcjell politikat e Serbisë, e unë jam një ndër ata, edhe flas gjuhën, po edhe mënyrë aktive për cili edhe skenën e brendshme, po në përgjithësi rrethonat politike të Serbisë. Mund të themi lirisht se kushdo që befasohet, me afërsinë e Aleksandar Vučićit me Rusinë, atë realisht nuk njeh as Serbinë, as nuk njeh qeverinë e saj. Aleksandar Vučić na ka thonë publikisht që ai është që Serbia të afrohet me Rusinë. Në qoftë se ndëgjoni deklarimet e Aleksandar Vučić para dhe gjatë seancës së Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, ai ka folë për rrethona të reja, ku ka thënë, citoj, frymë e lirisë ka filluar të ndihet. Ne po e ndjejmë atë, duke menduar liri nga represioni i fuqive perëndimore dhe duke folur për BRICS-in, dhe më thonë aliancën e shteteve Brazil, Rusi, Indikim, të cilës ju kanë shtuar edhe një mori vendesh të cilat në thelb janë diktatoriale. Ai puna e thotë, nuk po lëm vend që ne fare ta komentojmë atë. Prandaj është e çuditshme sjellja e ndërmjetësuesve të cilët bëhen kinse nuk po ndëgjojnë çfarë po thot Vučić, kanë shpresuar për tër këto vite që një Vučić i fort mund të, siç thon ata, deliver. Realisht, Vučić është shumë transparent në qasjen e tij kriminale. Askush nuk mund të befasohet më me këtë.